prokurori lexoi mesazhet e koduara të Naim Murselit. Ja si do të zbërthehen bisedat sekrete. Naim Murseli ka biseduar me mesazhet koduara me të gjithë personat të përfshirë në ngjarjen e vrasjes së bashkëshortes së tij Ridona Ademaj, fikse në datën 29 nëntor të muajit të shkuar, ku Kosova dhe jo vetëm u trondit nga lajmi që një e re 30 vjeçare është vrarë në atentat në makinën e saj ku ishte duke udhëtuar bashkë me bashkëshortin dhe dy djemt. Por askush nuk e dinte që pas asaj dite do të mësohej që urdhërues i vrasjes së bukuroshes 30 vjeçare Liridona Ademë, të ndjerës tashmë, do të ishte pikërisht bashkëshorti i saj Naim Murseli. Ngjarja mori një rrjedh goxha të gjatë, shumë pista hetimi u morë në konsiderat, por deri më tani duket se rrethi është duke u ngushtuar. Ajo çfarë sigurisht të bie në sy është fakti që Naim Murseli asnjëherë nuk ka biseduar në mënyrë të drejtë për drejtë me porositësit e vrasjes së Liridona Ademaj, por ka biseduar me mesazhe të koduara. Kjo e ka bërë edhe pistën pak më të vështirë, por sigurisht që prokuroria ka arritur të zbërthejë të gjithë çështjen dhe ka treguar tashmë se kjo është diçka vepër goxha e madhe, në dritë do dalin edhe gjëra akoma më të mëdha.